Të nderuar televizionistë, përshëndetje të dhimi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Presidenti I vendit Ilir Meta ka bërë fajtor kryesor qeverinë për situatën e krijuar në KKV. Ai e nisi sot komunikimin e tij me mediat në një falje që u kërkon qytetarëve, teksa thekson se duhet të subvencionoj parat për bërjen e testit. Kreu I shtetit ka theksuar se përgjegjësia mbie mbi kryeministrin Edi Rama, I cili mbaj njëkohësisht edhe postin e ministrit të jashtëm. Presidenti Ilir Meta I bëri thirrje qeverisë që të sigurojë tampon falas për emigrantët. Sipas kreut të shtetit, është e pamundur që një familje të paguajë deri në 140 euro për tamponin. Presidenti I vendit Ilir Meta bën përgjegjës qeverinë shqiptare për situatën e rëndë që kaluan qytetarët në pikën kufitare të KKV-s. Gjatë konferencës së përjavshme me gazetarët, Meta tha se qeveria gjen justifikime dhe e drejton kishtin nga ana tjetër e kufirit. Situata e krijuar në KKV ka të bëjë vetëm me përgjegjësitë e pa ushtruara në kohën e duhur nga ana e qeverisë shqiptare ndaj shtetasve të saj. Ashtu si që ka ndodhur shpeshherë, qeveria gjen justifikimet duke drejtuar gishtin nga ana tjetër kufirit, ndërkohë që është përgjegjësia e saj parësore të marrë të gjitha masat dhe të kujdeset në kohën e duhur për shtetasit e saj. Çfarë informacioni dhe sqarimi u është dhënë njerëzve që udhëtojnë jashtë vendit dhe mënyrë të veçantë atyre për në Greqi. Çfarë paraimrimesh dhe parashikimesh në kohën e dur ka bërë qeveria shqiptare? A ka patur në njoftim zyrtar nga ana e Ministrisë së Europës dhe të Punëve të Jashtme mbi kuotën e leje kalimit për 700 personash në ditë? Përgjësia është vetëm mbi qeverinë shqiptare. Ne jemi një vend rekord për sa takon numri të emigrantëve. Ndaj të gjithë e mënyrë të veçantë, kryeministri, ministria e jashtme, ministria e brendshme, ministria e shëndetësisë për vetë kushtet e pandemisë dhe gjithë strukturat kryesore duhet të ndjekin me përparësi lëvizjen dhe qarkullimin e shtetasve tanë. Mes të tjerash, presidenti komentoi edhe ndërhyrjen e kryepeshkopit Anastasi Anullatos për zgjedhjen e çështjes, duke thënë se grekët e bëjnë gjithmonë detyrën në mënyrë të jashtëzakonshme, ndaj edhe përgjegjësia e shtetit shqiptar. Çdo përpjekje për të fajsuar palën greke është pa kuptim. Sepse ne dim shumë mirë që qeveria greke dhe pala greke dhe për të drejtat e një shtetasi shqiptar me komunsi greke e bën detyrën e vetë në mënyrë të jashtëzakonshme. Ne dim shumë mirë që ishte dhe është përgjegjësi e plot e shtetit shqiptar, përfshirë dhe presidentin, në mënyrë veçantë e qeverisë, ku kryeministri për një rast të tillë ka përgjegjësi të shumëfisht. E ka edhe si kryeministër, sepse ka përgjegjësi për të gjithë qeverinë, dhe kur si përgjigjen ministrat duhet të marrë masa, e ka edhe si ministri jashtëm, sepse është ai ministër I jashtëm ende në detyrë I Republikës së Shqipërisë dhe ka detyrime edhe si kryeministër edhe si ministër I jashtëm kushtetuese ndaj shtetasve shqiptar. Meta I ka bërë thirrje qeverisë që të sigurojë tampon falas për emigrantët. Sipas kreut të shtetit, është e pamundur që një familje të paguajë 120 deri në 140 euro për tampon. Mbi lëvizjen jashtë kufive dhe mbi gjitha, qeveria duhet të sigurojë tampon falas për qytetarët tanë. Po kështu një tampon për 120 deri në 140 eurosh është I papërballueshëm nga një familje me disa pjesëtarë. Qeveria shqiptare duhet subvencionoj tamponët dhe të marrë masat me njëshme që situata e krijuar në KKV të mos përsëritet më në të ardhmen në asnjë pikë të kalimit të kufirit. Vendi ka nevojë sot më shumë se kur për përgjegjshmëri dhe për kujdesje ndaj të gjithë shtetasve tanë. Ndërsa në lidhje me vendimin e KED-s për të ndalur kandidimin e gjyqtares Regleta Panajoti në gjykatën kushtetuese, kreu I shtetit nuk preferoi ta komentojë.
Kryeministri I vendit Edi Rama ka reaguar më një herë pas deklaratave të presidentit Ilir Meta se qeveria dhe ai personalisht ishin përgjigjës kryesor për emergjencën humanitare në Kakavi. Përmes një postimi në rrjetin social Twitter, Rama shkruan se fajësimi I qeverisë është një sebeb I radhës për avazin e vjetër të një presidenti që abuzon në institucionet e larta për qëllimet e ulta të lëvizjes socialiste për integrim, të integruar politike. Argumentet e mjetës në fakt e Rama I ka cilësuar si parodi tipike alla babagjike. Kryeministri I vendit Edi Rama I është përgjigjur presidentit Ilir Meta pasi ky I fundit tha se qeveria është fajtore për krizën në Kakavi. Nëpërmjet një postimi në rrjetin social Twitter, Rama thekson se Meta vazhdon me avazin e vjetër dhe se argumentet për fajsimin e tij janë parodi tipike alla babagjike. Rama theksoi mëtej se Meta është president që abuzon me institucionin e lartë për qëllime të ulta të lëvizjes socialiste për integrim. Fajësimi I qeverisë për situatën në Kakavi thjesht një sebeb I radhës për avazin e vjetër të një presidenti që abuzon me institucionin e lartë për qëllime të ulta të lëvizjes së tij të integruar politike. Argumentet e Metës e Rama I ka cilësuar si parodi tipike alla babagjike. Ky reagim I kryeministrit vjen pas deklaratave të presidentit Ilir Meta në konferencën e sotme. Kreu I shtetit deklaroi se për krizën që u krijua në kufi, përgjegjësia mbi qeverinë shqiptare, pasi sipas tij nuk bëri detyrat siç duhet. Ai tha se kësaj situate duhet I jepte zgjidhje kryeministri Edi Rama, për cilën u shpreh se në të tilla situata drejton gishtin për tej kufirit. Meta I bëri thirrje qeverisë që të siguroj tampon falas për emigrantët. Më ngjisin e sotëm situata në Kakavi është kthyer normalitetit, ku nuk ka as var kilometrik makinash të familjeve shqiptare në pritje për të kaluar kufirin. Të gjithë ata që ishin në pritje kaluan natën, pasi dogana punoi pandalim për të kaluar të gjithë ata që ishin në pritje. Nga sot, çdo qytetar shqiptar që do të kaloj kufirin për të shkuar drejt Greqisë, duhet të paraqitet me testin COVID me vete, të ke dalë negativ formularin e ultimit PLF-s, si edhe duhet të vetë karantinohet për 7 ditë. Radha e gjatë e makinave në Kakavi sot është një pamje që I përket së shkuarës. Pas 8 ditëve raskapitje e fëmijë, të moshuar e pleqë që shëndronin në pritje mes temperaturave të larta të mesit të gushtit, normaliteti është rikthyer në Kakavi. Në rrallë nuk ka asnjë makinë. E njëjta panoramë është edhe në Kapshtic, edhe pse në këtë pikë të kalimit kufitar radha e gjatë e makinave ishte e papërfillshme, krahasuar me atë të Kakavijës. Kur akrepat e orës shënuan 00:40 të mëngjesit të së hënës, makina e fundit kaloi kufirin drejt Greqisë, duke I dhënë fund kështu krizës 5 ditore në Kakavi. Puna vijoi edhe gjatë natës pas marrëveshjes së arritur mes autoriteteve shqiptare dhe shtetit fqinj. Në total, përgjatë këtyre ditëve kanë kaluar 12.000 shqiptar, të cilët nxituan të shkojnë në atdheun e tyre të dytë, pasi nga data 17 gusht hyn në fuqi rregullat e reja. Duke nisur nga sot, kalimi në Kakavi kryhet përmes regjimit të ri të masave me kuotat e reja, aplikimin dhe testin negativ të COVID-19. Do të jenë vetëm 750 shtetas që do të kalojnë në ditë në Kakavi dhe 300 në Kapshtic. Të gjithë ata duhet të nënshtrohen vetë karantinimit për 7 ditë. Të gjithë ata shtetas të cilët plotësojnë kriteret e vendosura për të udhëtuar drejt Greqisë, qytetarë me shtetësi greke, personat që kanë leje qëndrimi në Greqi, personat me kartë minoritare, personat që kanë vendbanimin e tyre kryesor në Greqi, si dhe ata që kanë të domosdoshme të udhëtojnë për arsye profesionale, pas marrjes së lejes së posaçme nga dita e hënë, duhet të paraqisin në kufi edhe dokumentacionin si më poshtë. Testi negativ të COVID-19, RT-PCR, I cili duhet të jetë kryer deri në 72 orë para mbritjes në pikën e kalimit kufitar nga laboratorët publik apo privat të certifikuar në Shqipëri. Ky rregull nuk vlen për shoferët e kamioneve që transportojnë madhra dhe fëmijët 90 vjeç. Për dëtimi diagnoze për kthyer në anglisht, në të cilët duhet të jenë të shënuar emri mbi emri dhe numri I pasaportës, numri kartës e identitetit të individit, vërtetimin e plotësimit të formularit të posaçëm PLF me kodin QR, testi I COVID-19 është I vlefshëm vetëm nga laboratorët e licencuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale.
Ndërsa më herët, kryeministri i vendit Edi Rama ka reaguar për zhbllokimin dhe kalimin e të gjithë personave drejt Greqisë nga pika kufitare e KKV-s, Rama falenderon të gjithë strukturat dhe autoritetet shtetërore që u përfshi në këtë aksion, ndërsa nuk harron gjithashtu edhe Greqinë, e cila thotë se u përfshi pa rezerva për të lehtësuar situatën. Më tej, kreu i qeverisë bën thirrje që nga sot, të gjithë ata që nisen drejt Greqisë do duhet të plotësojnë të gjithë dokumentacionin e nevojshëm në mënyrë që të mos krijohen më rallë të tilla. Pas ditëve dramatike në rallë për të kaluar doganën në KKV mes lotëve uris për ujë e bukë, e deri tek humbja jetës së një 10 vjeçari, duket si situata shqetësuar. Të paktën, kështu njofton kryeministri i vendit Edi Rama. Rama në orët e para të mëngjesit ka postuar një foto nga dogana, ku nuk harron të falenderojë ata që kontribuan në zgjidhjen e ngërçit. Faleminderit të gjithë atyre që kontribuan për zgjidhjen e ngërçit të rënd në pikën kufitare të KKV-s. Qytetarëve në rallë të parë që në shumicën ndurmuese patën mirëkuptim e durim, me gjithë hadhin e madh, emergjencave civile, forcave të ushtrisë të policisë, trupës urgjencës shëndetësore dhe strukturave vendore që u gjendën pranë njerëzve me përkushtje me paorar, të gjithë atyre në vendin shqin që u përfshin pa rezervë në përpjekje për të lehtësuar situatën në kushtet ku regjimi i ri kufitar e bënte punën për zgjedhjen e saj të vështirë. Uroj nga zemra një qetësim sa më të shpejt dhe rifillim normal të jetës së përditshme të gjithë bashkëqytetarëve që hoqën atë sikletë të madh dhe u lutem të tjerëve në vijim të ndjekin me vëmendje kriteret e përcaktuara në shtetin fqinj për kalimin e kufirit e të mos nisen pa u siguruar se mund ta kalojnë kufirin pa sikletë të ngjashme, rrugë të mbar rrugtarëve të fundit dhe ruani veten e të tjerëve nga virusi rrezikshëm COVID-19, shkruan kryeministri i vendit Edi Rama në rrjetin social. Kryeministri i vendit Edi Rama ka vendosur që në emër të qeverisë të asistojë në ndihmë monetare familjen e 10 vjeçarit nga Lezhë Samuel Ndoj, i cili u përplas nga autoambulanca në KKV dhe humbi jetën në mënyrën më tragjike të mundshme. Përmes një statusi në rrjetet sociale, kryeministri i vendit Rama bën me dije se ka vendosur që të jap 500.000 lekë të reja si ndihmë për familjen Ndoj, duke ju rishprehur edhe njëherë ngushëllime, sot vendosëm që si qeveri të asistojmë familjen e të miturit që humbi tragjikisht jetën pasi preu rrugën autoambulancës në KKV me një shumë prej 500.000 lekësh të reja, duke i rishprehur edhe njëherë familjes ngushëllime tona më të ndjera, e njëdhi vogël u dhënë të forcë, përfundon Rama komentin e tij në rrjetin social Twitter. Do të ecim me të tjera informacione. Dy pacient me COVID kanë ndruar jetë në orët e mbazdites në spitalin COVID-1. Viktima e parë është një 33 vjeçare me simptomën Down, si dhe një i moshuar rreth moshës 60 vjeç, ndërsa bëhet me dije se tre të burgosur të negativizuar pas trajtimit me COVID kanë dalë nga spitali infektiv dhe janë transferuar në një shërbim tjetër në Qësut. Koronavirusi nuk ndalet, vetëm mëngjesin e sotëm dy pacientë kanë ndruar jetë në spitalin COVID-1. Burimet për Drita Televizion pohojnë se viktima e parë është një 33 vjeçare me simptomën Down, si dhe një moshuar rreth të 60-tave. Ndërsa gjatë paradites, 11 urgjenca mjekësore kanë mbritur në spitalin COVID-1 me styre dhe mosha të reja. Po sot, kanë lënë infektivin tre të burgosur të negativizuar dhe janë transferuar në një shërbim tjetër në Qësut. Pri datës 15 gusht e deri në 15 shtator, rastet me COVID-19 nga Tirana, Shkodra, Korça, Pogradeci, Elbasani e të tjerë do transferohen vetëm në spitalin COVID-1, ndërsa për një muaj ishin referuar në spitalin COVID-2. Ndërkohë, qytetet e tjera do zgjurgojnë pacientët në COVID-2, pasi më herët referoheshin në infektiv. Ky rotacion ka ulur disi numrin të shtruarve në sanatorium, ku numri i shtretërve të zënë është reduktuar nga 210 që ishte një javë më parë në 185. Thellohet bilanci COVID-19 në vendin tonë. Në 24 orët e fundit kanë humbur jetën dhe dy pacientë në spitalet COVID, duke çuar në total numrin e viktimave nga koronavirusi në 230 që nga fillimi e epidemisë.
nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen, një 60 vjeçar nga Durrësi me sëmundje bashkëshoqëruese dhe një 87 vjeçare nga Korça. I shprehim ngushëllimet familjarëve. Ministria e Shëndetësisë ka konfirmuar se në 24 orët e fundit janë kryer 501 testime ku kanë rezultuar pozitiv 119 raste të reja. Shpërndarja gjeografike ka vijuar në 19 qytete. Ndërsa në 24 orët e fundit sipas Ministrisë së Shëndetësisë janë shëruar dhe 22 qytetar. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 501 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar pozitiv 119 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive ditore është si vijon: 54 raste në Tiranë, 10 raste në Kamës, 7 raste në Elbasan dhe Kukës, 6 raste në Korçë, nga 5 raste në Durrës dhe Shkodër, nga 4 raste në Fier dhe Kavaj, 3 raste në Lezhë Mirëditë, nga 2 raste në Matë, Kurbin, Rogozhin, 1 rast në Has, Maliqë, Sarandë, Shijak, Vlorë. Në 24 orët e fundit janë shëruar 22 qytetarë, duke çuar numrin e të shëruarve në 3816 që nga fillimi i epidemisë. Ndërkohë situata në spitalet COVID-1 dhe COVID-2 vijon të jetë rënduar ku 117 pacientë janë në kujdesin mjekësor, 16 në terapi intensive, ndërsa 5 të tjerë janë të intubuar. Në dy spitalet COVID, në ato infektiv dhe Shefqet Ndroqi, po trajtohen 117 pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19. 16 janë në terapi intensive, 5 prej tyre janë të intubuar. Ndërkohë Shqipëria numëron në total që nga fillimi i epidemisë 7499 raste pozitive me koronavirus, ndërsa aktualisht regjistron 3453 raste aktive. Në 76 vjetorin e lindjes së ish presidentit të Republikës Recep Mejdani është nderuar nga kreu aktual i shtetit Ilir Meta me dekoratën e flamurit kombëtar. Burimet nga presidenca bëjnë me dije se presidenti Meta vlerëson Mejdanin për përgjithshmërinë e lartë shtetërore të treguar si president, për kontributin e çmuar për reformën e rëndësishme të kushtetutës, për mbajtjen e referendumit të kushtetutës në vitin 1998, për ngritjen dhe forcimin e institucioneve të pavarur, si dhe për mbështetjen për çështjen e Kosovës. Siç theksojnë burimet prezidenciale, ceremonia e dekorimit bëhet me rastin e 76 vjetorit të lindjes së Recep Mejdanit. Ish deputeti demokrat Luciano Boçi denoncoi në një konferencë për shtyp se qeveria nuk ka asnjë plan për rihapjen e shkollave në shtator pas mbylljes disa mujore nga koronavirusi. Sipas ish deputetit, mbi 640.000 nxënës dhe student akoma nuk e dinë nëse do të shkojnë apo jo në shkollë, ndërsa shtoi se qeveria e paaft është me pushime. Kur na ndaj në rreth një muaj nga nisja e vitit të ri shkolloj, qeveria ende nuk ka publikuar asnjë plan se si do të mbahet mësimi në kushtet e pandemisë COVID-19. Ish deputeti demokrat Luciano Boçi akuzoi qeverinë duke e vlerësuar si të paaftë, ndërsa tha se mbi 640.000 nxënës dhe student akoma nuk e dinë nëse do të shkojnë apo jo në shkollë. Kryeministri në ikje Edi Rama vazhdon të bëj plazh, qeveria vazhdon të jetë me pushime, ndërsa një krizë re po troket në derën e pothuajse çdo familje shqiptare. Sot, asnjë prind nuk e di çfarë do të bëhet me shkollimin e fëmijëve të tyre. Askush nuk e di nëse do të hapen apo jo shkollat, sepse Edi Rama dhe qeveria e tij e dështuar nuk kanë asnjë plan. Edi Rama është në rehatin e plazhit, ndërsa Besa Shahini, ikon e paaftësisë së kësaj qeverie, është në ethet e shkarkimit. Askush nuk do t'ja di se çfarë do të ndodh me mësimin, me nxënësit, me prindrit dhe me mësuesit. Asnjëherë gjatë këtyre 7 viteve e gjysëm, Edi Rama nuk e ka pasur arsimin prioritetin e tij. Ai mashtroi qytetarët me premtimin e financimit të arsimit sa 5% e prodhimit kombëtar. Tani investimet janë katandisur në një grusht para, dhe ato pak investime në shkolla bëhen me borxhet e PPP-ve korruptive. Edi Rama duhet të ndërpres pushimet dhe të dalë para shqiptarve për ngjarjen më të rëndësishme të fëmijëve. Si çdo kryeministër tjetër në Evropë, duhet shpjegoj cili është plani për shkollat, nëse do të rihapen ato apo jo,
çfarë masash janë marrë për klasat, nëse do të ketë rihapje, çfarë po bëhet për mësimin online. Pasi ai që fëmijët bën në karantinë është tashmë një vit I djegur ku fëmijët mësuan pak ose as pak. Bosi thot se kryeministri I Edi Rama bashkë me qeverinë e tij vazhdojnë të bëjnë plazh, ndërsa një krizë e re po troket në derën e pothuajse çdo familje shqiptare. Do të ecim me të tjera informacione. Shqiptarët kanë shfrytzuar të gjitha mundësitë për t'u larguar nga Shqipëria dhe për të kërkuar azil në vendet e Bashkimit Evropian. Sipas zyrës evropiane të azilantëve gjatë qershorit të vendi ynë, ka një trefish të numrit aplikantëve krahasuar me një muaj më parë. Shqipëria kryeson mbi shtetet për numrin e lartë të refuzimeve nga ana e vendeve të Bashkimit Evropian. As rreziku përballë COVID-19 nuk I ka frenuar shqiptarët në kërkesat e tyre për azil jashtë vendit, ndonse patëm një rënje në muajt e izolimit e lehtësimi I masave, ka gjatëruar edhe kërkesat për azil në vendet e Bashkimit Evropian. Në maj të 2020-s do të kishin vetëm 90 aplikime nga shqiptarët, por shifrat kanë ndryshuar më një herë në muajin qershor, në muajin kur u lehtësuan masat kanë aplikuar për 334 shqiptar për të fituar azil. Sipas të dhënave të zyrës evropiane të azilantëve, janë rreth 228 shqiptarë që aplikuan për herë të parë për azil në shtetet e Bashkimit Evropian dhe 106 ishin riaplikime. Rënja e aplikimeve nisi në fillim të vitit, kur në janar ishin 913 aplikues dhe mbi 1300 që ishin në dhjetor, ndërsa në total në 6 muaj janë bërë 3334 aplikime nga shqiptarët për azilant, nga të cilët 688 ishin riaplikime, ndërsa pjesa tjetër kërkesa për herë të parë. Përsëri Shqipëria rënditet e para nga vendet fqinj për kërkesat për të ikur nga vendi, e ndjekur nga Kosova me 185 kërkesa për azil, më pas vjen Serbia me 134 kërkesa, Bosnia me 97, Maqedonia me 44 aplikime dhe në fund është Malizi me 10 aplikime. Po ashtu, nga të dhënat vjet e re se më shumë se 90% e aplikimeve marrin përgjigje negative. Raporti I fundit vijon më tej duke thënë se protokollet e rrepta dhe masat perandaluese shëndetësore ka të ngjarë të kenë vazhduar të kufizojnë numrin e aplikantëve që mund të paraqiten. Në total, në muajin qershor u bën rreth 31500 aplikime për të fituar statusin azilantit në shtetet e Bashkimit Evropian, ndërsa për 6 muajt e parë të vitit në total janë rreth 212100 aplikime për azil ose 37% më e ullët se sa një vit më parë. Sirianët, Afganët, Venezuelasit dhe Kolumbianët vazhduan të paraqesin më shumë aplikime për azil. Këshilli I emërimeve në drejtësi ka ndaluar Regleta Panajotin për kandidimin si gjyqtare për vendin vakant në gjykatën kushtetuese. Vendimi është marrë gjatë mbledhjes së sotme. Në mbledhjen e sotme merrin pjesë anëtarët e KED-s si dhe përfaqësues të presidentit të Republikës. Nuk mori pjesë në këtë mbledhje avokati I popullit apo subjekte të tjera. Këshilli I emërimeve në drejtësi ka ndaluar gjyqtarin e Tiranës Regleta Panajoti që të kandidojë për një vend në gjykatën kushtetuese. Vendi vakant në kushtetuese ishte shpadhur nga presidenti I vendit Ilir Meta. Ndërkohë Panajoti në 25 qershor paraqiti në Kolegjin e Posaçëm të Apelimit kërkesën për dorëheqje. Më pas me 30 korrik trupa e përbërë nga Ardian Hajdari, Sokol Çomo, Albana Shtylla, Ina Rama dhe Rezarta Shkuec vendosi ndërprerjen e vetingut për Panajotin dhe përjashtimin e saj nga sistemi I drejtësisë për 15 vite, sipas ligjit në fuqi. Me 26 qershor 2019, Regleta Panajoti kaloi me sukses në shkallën e parë të vetingut. Komisioni pavarur rikualifikimet e konfirmoi në detyr gjyqtarin e gjykatës së Tiranës, mirëpo me 18 shtator 2019, Komisioni Republik kërkoi nga KPA-ja shkarkimin e saj, pasi kishte vërejtur pa rregullsi në gjykimin e saj në shkallën e parë. Pavarësisht 11 denoncimet për gjyqtarën, KPK-ja vlerësoi se për asnjë prej tyre nuk mund të hapej hetim, ndërsa nuk gjeti asnjë parregullsi në burimet e pasurisë. Do të ecim me të tjera informacione. Operacioni Forca I Ligjit ka zbarkuar ditën e sotme në Vlorë duke kërkuar formularin e vetdeklarimit të pasurisë katër dënuarve për trafik narkotikësh. Bëhet fjalë për Julian Toro, Viktor Shoraj, Dino Abazin dhe Daniel Nikaj.
Shora ndërkohë është dënuar nga drejtësia italiane. Julian Toro, banues në Vlorë, dënuar për veprën penale prodhim dhe shitja e narkotikëve. Viktor Shora, banues në Vlorë, dënuar në Itali për veprën penale trafikimi narkotikëve. Dino Abazi, banues në Vlorë, dënuar për veprën penale mbajtje substancave narkotike. Daniel Nika, banues në Vlorë, dënuar për veprën penale kultivimi bimbe narkotike. Këta individ si subjekt I ligjit special do duhet të përgjigjen me shkrim brenda 48 orësh të gjithë pyetjeve të OFL dhe më pas përgjigje do t'i dërgojnë spakut për veprimet më tejshme. Eci me të tjera informacione, Kosova do të rihap të gjitha shkollat nga data 1 shtator, ndërkohë që kanë qenë të mbydhura prej më shumë se 6 muajsh si shkak I pandemisë së koronavirusit. Ky lajm është bërë me dije nga kryeministri I vendit Abdulla Hoti, I cili ka deklaruar se së bashku me ekspertët e fushave në konsultim me komunat kanë biseduar dhe organizuar mësimin që nisja të bëhet me datën 1 shtator. Kryeministri I Kosovës Abdulla Hoti ka bërë të ditur se sot së bashku me zëvendës kryeministrat me ministrin e arsimit e ekspertë të fushave në konsultim me komunat dhe së bashku kanë biseduar për organizimin e mësimit nga data 1 shtator. Hoti në Facebook ka shkruar se komunat dhe drejtorët e shkollave do të kenë udhëzimet e qarta se si duhet organizohet mësimi, varësisht nga kushtet që kanë në shkollat e tyre. Mësimi online do të jetë gjithmonë aktiv, janë duke zhvilluar protokollet të veprimit se çfarë masa duhet të ndërmerren në çdo situatë që të paraqitet. Do të ndërmerret një fushatë informuese për nxënësit dhe arsimtarët për masat mbrojtëse që duhet të zbatojnë. Mësimdhënësit janë duke u trajnuar për mësimin online, si dhe po punohet që të kemi listë rezervë të mësimdhënësve që mund të angazhohen sipas nevojës. Inspeksioni arsimi do të jetë në mbështetje të shkollave për t'i udhëzuar për masat që duhet ndërmarrë, por edhe për të mbikëqyrë zbatimin e atyre masave ka shkruar ai. Bashkimi Demokratik për Integrimin ka njoftuar të hënën se është pranë arritjes së marrëveshjes me Lidhjen Social-Demokratike të Zoran Zaevit për forcimin e qeverisë në Maqedoninë e Veriut. Zyrtarët të kësaj partie njoftojnë se të martën do të mbahet takimi kryesor mes kryetarëve të LAJMET-it dhe Zoran Zaev, ku pritet një marrëveshje përfundimtare për qeverinë e re të qëndrueshme të përkushtuar me një mandat 4-vjeçar. LSDM-ja dhe PD-ja thonë se nga takimet intensive që kanë pasur ditët e fundit është arritur përparim serioz në pothuajse në të gjitha çështjet që çojnë në një marrëveshje për qeverinë. Në komunikimin e përbashkët të dy partitë thuhet se gjatë ditës së nesërme pritet takim në nivel kryetarësh për marrëveshjen përfundimtare për krijimin e qeverisë së re. Duke pasur parasysh urgjencën dhe nevojën për të vënë shpejt në veprim institucionet kryesore në vend për të adresuar sfidat shëndetësore dhe ekonomike që lidhen me COVID-19, nesër do të mbahet një takim kryesor midis kryetarëve LAJMET-it dhe Zoran Zaev, ku pritet një marrëveshje përfundimtare për një qeveri të re, të qëndrueshme të përkushtuar me një mandat 4-vjeçar, thuhet mes të tjerash në komunikat. Duke pasur parasysh emergjencën dhe nevojën, duhet me patjetër që institucionet kryesore në vend të adresojnë sfidat shëndetësore dhe ekonomike që lidhen me COVID-19. Dy partitë gjithashtu theksojnë se në ditët në vijim pritet të vazhdojnë seancat konstruktive për zgjedhjen e kryetarit të ri të Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Eci me tjera informacione, kalim në zhvidhimet nga bota, presidenti francez Emmanuel Macron deklaroi se ka zhviduar një biset telefonike me homologun e ti palestinez Abaz, a I tha se ka shprehur vendos shmërin e ti për të punuar për paqe në lindjen e mesme. Nga ana tjetër, Abaz I ka thënë homologut francez Emiratet e bashkuara arabe e asë ndonjë vend tjetër nuk kanë të drejtë të flasin në emër të popullit palestinez. Presidenti francez Emmanuel Macron ka ftuar presidentin palestinez Mahmoud Abbas në Paris për konsultime për rifillimin e procesit të paqes në lindjen e mesme. Në një deklaratë në llogarinë e tij në Twitter, Macron deklaroi se ka zhvilluar një bisedë telefonike me homologun e tij palestinez Abbas. Ai tha se ka shprehur vendosmërinë e tij për të punuar për paqe në lindjen e mesme. Rinisja e negociatave për të arritur një zgjidhje të drejtë duke respektuar ligjin ndërkombëtar mbetet përparësi, deklaroi Macron. Nga ana tjetër, siç raportoi Agjencia Zyrtare Palestineze e Lajmeve Wafa, Abbasi ka thënë homologut francez se as Emiratet e Bashkuara Arabe e as ndonjë vend tjetër nuk ka të drejtë të flasë në emër të popullit palestinez.
Macron e ka ftuar presidentin palestinis në Paris për konsultime në lidhje me çështjen palestineze dhe ftesa është pranuar, ndërsa data e vizitës do të caktohet së shpejti. Më 13 gusht, presidenti amerikan Donald Trump njoftoi arritjen e një marrëveshje normalizimi midis EBA-s dhe Izraelit. EBA u bë vendi tretë që firmosi marrëveshje normalizimi me Izraelin, pas Egjiptit në vitin 1979 dhe Jordanisë në vitin 1994. Vazhdon të jetë tensionuar situata mes së Turqisë dhe Greqisë. Greqia ka marrë mbështetje ndërkohë të Bashkimit Evropian duke bërë përgjegjëse Turqinë, e cila sipas tyre po kërkon ilegalisht gaz në ujrat territoriale greke. Kancelarja gjermane Angela Merkel kishte telefonuar më herët kryeministrin grek dhe presidentin turk për të qetësuar punët. Ajo i ka bërë thirrje të dyve për dialog. Një nga temat që u diskutuan në takimin e ministrave të jashtme të BE-s të premten pasdite, veç sanksioneve të mundshme kundër Bielorusisë, ishte përshkallëzimi në Mesdhenjën Lindor. Greqia dhe Kipra mbështeten nga BE në mosmarrveshjen për të drejtat e shpimit për gaz në Mesdhenjën Lindor. Sipas Bashkimit Evropian, Turqia po kërkon ilegalisht gaz në ujrat territoriale greke dhe kipriote, por për momentin Bashkimi Evropian nuk do të vendosë masa ndërshkuese. Ministri I jashtëm turk Mevlut Çavuşoğlu I kishte siguruar kolegët e tij europian pak para se ata të lidhshin me video se Ankaraja nuk dëshironte që konflikti të përzgazohej. Sidoqoftë, sipas Çavuşoğlu, edhe Greqia duhet të sillet në mënyrë të arsyeshme. Ministri I jashtëm grek Nikos Dendias theksoi se vendi I tij shpresonte se nuk do të krijojë konflikt, po të mbeten të gjithë në mendjen e kokë dhe të respektojnë ligjin ndërkombëtar. Kancelarja Angela Merkel kishte telefonuar me kryeministin grek Tsirakos Mitsotakis dhe presidentin turk Recep Tayyip Erdogan për të qetësuar punët. Ajo bëri thirrje të dyve për dialog dhe shkallëzim. Në Mesdhenjën Lindor përqakullon një anije eksploruese turke e shoqëruar nga Marina Turke. Erdogan njoftoi se kërkimet do të vazhdojnë deri më 23 gusht. Franca kishte filluar manovra detare me Marinën Greke para ishullit të Kretës për të friksuar Turqinë. Ministri I jashtëm turk Çavuşoğlu e akuzoi Francën se sillet si gangstere. Tre palët e konfliktit, Turqia, Greqia dhe Franca, janë aleat të NATO-s. Greqia dhe Turqia gjenden prej dekadash për çështje territoriale. Turqia akoma mban të pushtuar pjesën verore të Kipros, antare e Bashkimit Evropian. Qindra mijëra vetë kërkuan në marshimin e lirisë në Minsk, dorëheqjen e presidentit Bielorus Aleksandr Lukashenko. Maria Kalisnikova, një nga drejtuesit të opozitës në Minsk, tha para demonstruesve se 26 vit të mangëthe duhet të marrin fund. Kalisnikova kishte punuar ngushtë me kandidatën e opozitës gjatë fushatës zgjedhore. Ishte një nga demonstratat më të mëdha të organizuar nga opozita, që nga pavarësia e vendit në vitin 1991, më shumë se 100.000 vetë u grumulluan në rrugë të protestonin. Ata duan që presidenti që qeverisë për 26 vitës Bielorusin të largohet. Në kolonën e demonstrueshme marshonin disa grupe që mbanin flamuj e opozitës me shërita të bardhë të kuq deri në 100 metra të gjatë. Si shenjë protestave paqësore, shumë përkrahës opozitës mbanin veshje të bardha, lule dhe tullumbace. Tek mbështetësit e marshit të lirisë renditen edhe gazetarë të njohur të televizionit shtetëror, studiues, njerëz të biznesit dhe diplomatë të lartë. Protestuesit ju përgjigjen thirrjes së kandidatës opozitare të arratisur në Lituani për protesta në fundjavë në të gjithë vendin. Ajo bëri të ditur themelimin e një komiteti që do të përgatisë ndërrimin e qeverisë në Bielorusi. Në një mesazh me video nga Lituania, Tikhanovskaja ka bërë të ditur se është gati të drejtoj vendin dhe se do të krijojë kuadrin ligjor për zgjedhjet të lira të ndeshme. Pas zgjedhjeve, Tikhanovskaja u largua nga vendi, sipas të dhënave të ekipit të saj pas kërcënimeve. Bashorti I saj opozitar ndodhet në Bielorusi në burgim. Maria Kolasnikova, një nga drejtuesit opozitës në Minsk, tha para demonstruesve se 26 vite mangës duhet të marrin fund. Kolesnikova kishte punuar ngushtë me kandidatën e opozitës gjatë fushatës zgjedhore. Pavarësisht protestave masive në vend, presidenti Lukashenko lufton të qëndrojë në post. Ai u përpoq në një kundër demonstratë të mobilizojë përkasit e tij. Punonjësit e administratës shtetërore u sollën me autobus nga gjithë vendi në kryeqyteti Minsk. Me rreth 10.000 vetë, Lukashenko grumulloi shumë pak njerëz në rrugë. Më shumë se 80% e votave nuk mund të gënjejnë, tha Lukashenko, para demonstruesve duke I referuar zgjedhjet të së dielër javën e kaluar. Ai theksoi se nuk do t'ia dorëzoj vendin opozitës. Të nderuar televizionistë, kemi mbritur në fund të edicionit informativ për ditën e sot. Me ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë me u takofshim.